Emrat të cilët flitën si ministrat të arshëm të Aleancës për Shqiptarët në formatimin e qeverisë nuk janë të saktë, thot kreju kësaj partia Arben Taravari. Ai këngull se nuk ka koma aftez nga kryeministri dhe kur të ketë do të ketë edhe grup negociator, për shkak se për momentin partia nuk ka kryetar të zgjedhur në Kongres. Kur të fillojmë negociatat, ne do t'ju informojmë në qoftë se fillojmë. Për momentin nuk ka, unë e di se ka shpekulime në për portale, në për mediume, jemi tem diskutimi dhe kjo është mirë për Aleancë për Shqiptarët, kur bisedohet për neve, po s'ka asgjë konkrete. Unë e di se ka edhe 7-8 ministra të cilat janë me emra, mbi emra, të cilat tregohen si ministra të arshëm të Aleancë për Shqiptarët, jo, ju them me plot përdejtësi se asgjë s'ka të sakt prej asaj. Zerat për zgjerimin eventual të shumicës nuk kanë hedhur poshtë as kryeministri Kovacevski dhe as kryeuashës Taravari. Megjithatë, ata thonë se takimi i zhvilluar kohë më parë ishte mbi parimet e eurointegrimit dhe të luftës kundër krimit dhe korrupsionit. Prej javësh flitet se negociatat zhvillohen për ndarjen e disa resorve mes partnerëve të koalicionit me Aleancën për Shqiptarët, por zërat janë mohuar nga të gjitha palët e përfshira.